Zgjedhjet europarlamentare kanë pasur një efekt të fortë dhe imediat ndaj politikës së brendshme të Francës. Pasi pësoj një humbje të rëndë përballë nacionalistëve të grumbullimit kombëtar, presidenti Macron njoftoi shkrirjen e parlamentit dhe mbajtjen e zgjedhjeve. Në një fjalim në orët e natës, Macron tha se kishte vendosur t'ia kthente zgjedhjen për të ardhmen politike të vendit, elektoratit dhe shpalli 30 qershorin dhe 7 korrikun si datat e zgjedhjeve. Cette décision est grave. Ky është një vendim serios dhe me peshë, por mbi të gjitha është një akt besimi. Besimi tek ju, bashkombësitë e mi, tek aftësia e popullit francez për të bërë zgjedhjen e duhur për veten dhe gjeneratat e ardhshme. Duke folur për mbështetësit, kryetaria grumbullimit kombëtar Marine Le Pen tha se e mirpriste vendimin e Macron, duke theksuar se partia e saj përfaqëson forcën e ndryshimit. Le président de la République répondant à l'appel de Jordan Bardella. Ne jemi gati të ushtrojmë fuqin tonë nëse qytetarët francezë na japin besimin e tyre në këtë zgjedhje. Ne jemi gati ta ndryshojmë vendin, gati të mbrojmë interesat e francezëve, të japim fund emigracionit masiv dhe gati ta kthejmë fuqin blerëse në prioritet. À redresser le pays, prêt à faire revivre la France. Grumbullimi kombëtar doli i pari me 31.7% të votave, duke u kthyer në të parën parti që merr mbi 30% të votave në zgjedhjet evropiane që prej 1984-s. E pozicionuar pas saj në vendin e dytë, partia Rilindja e Macron mori vetëm 14.5% të votave, fiks 14% mori dhe Partia Socialiste, që u rendit e treta.